Të ndëruar shikues, mirë se ardhët edhe sot në Info Plus. Presidentja e vendit, Gjosa Osmani, me ftesë të homologu turk, presidentit Recep Tayyip Erdoğan, ka udhëtuar për në Turqi, ku do të marrë pjesë në forumin diplomatik të Antalias. Presidentja do të jetë folëse në panelin kryesor të liderve me temën avancimi diplomacisë në kohë trazirash. Gjatë punimeve të forumit, Osmani do takohet edhe me homolog nga disa vendet botës që gjithashtu janë pjesëmarrës aty. Pjesë të këtij forumi janë edhe ministrja jashtme Donika Gërvalla dhe kryetari i PDK-s Memli Krasniqi. Forumi diplomatik i Antalias është takimi niveli të lartë në cilin adresohen sfidat të ndërkombëtare dhe në cilin marrin pjesë lider shtetësh, diplomat dhe akademik. Forumi si vjetmë do t'i zhvilloj punimet prej 1 deri më 3 mars. E kryeministri Albin Kurti në vizitën e parë zyrtare në Irland ka zhvilluar takime e bashkëbisedime më rgatën atje. Kryeministri ka thënë për diasporën se ata janë ambasadorët më të mirë që shfaqin vlerat unike dhe zelin e punës, dërisa bëhet e ditur se janë trajtuar në hollësi programet, planet e objektivat të qeverisë, të cilat synojnë kthimin e trurit dhe bashkëdhetarëve në atë vend. Sipas njoftimit nga zyra e kryeministrisë, takimi i shefit qeveritar me diasporën në Irland është karakterizuar nga diskutime për shtetin të tashmën e të ardhmen. Në Prishtinë, kryeparlamentari Gleuko Njufca ka thënë sot se Bashkimi Evropian nuk ka kompetenca për t'i propozuar Kosovës një draft statut për formimin e një asociacionit komunave me shumicë serbe, megjithëse autoritetet kosovare e kanë pranuar një të tillë tashmë në ndërmjetësimin e bllokut. Konjufca po u përgjigjej pyetjeve rreth deklaratës së ambasadorit amerikan në Kosovë Jeff Hovnir, i cili tha një ditë më parë se e ka këshilluar qeverinë e Kosovës ta kërkojë sa më shpejt mendimin e gjykatës kushtetuese për një draft statut të hartuar vitin e kaluar prej perëndimit për themelimin e asociacionit. Asociacioni e vetëmi obligim që e ka Kosova është marrëveshja e vitit 2013, por unë mendoj që Bashkimi Evropian nuk e ka kompetencë me propozu asociacion Kosovës. Është gabim me mendu që Bashkimi Evropian është kompetencë e Bashkimit Evropian, neve veç me në caktu, e kompetencë e jo na veç me dërgu me gjukatën kushtetuse. Ndoshta zoti Oveniere ka pas fjalën që Kosova ta propozojë një draft të asociacionit. Kjo është temë tjetër. Jo, ja, që Kosova do të më dërgu. Cili? Ju drejtu draftit për asociacionin. Cili draft? Ti të fundit. Për evropian ka thona? Boreja, unë nuk e kam kuptu që ashtu që pas ke kuptu ti. Nëse e ki fjalën për draftin evropian, unë e kam kuptu që Kosova mi ju drejtu gjykatës kushtetuese me një draft. Me një draft me këtë po ashtu ndoshta do të mund të ishte procesi, që t'i drejtohi me një draft, por unë nuk menej që është kompetencë BE-s mi propozu draft Kosovës. Edhe nuk menej që Kosova du t'gaditu me najtë, edhe vesh me që draftin që BE-ja e propozën. Nuk pajtohi me këtë procedur. Nuk shkru në kërkon, nuk është obligative për Kosovën. Ndërkohë pas mbledhjes kryesisë së kuvendit, shefja e grupit parlamentar televizijës vetëvendosje Mimoza Kusari Lila tha se janë në pritje që Bashkimi Evropian t'i heqë masat e vëna ndaj shtetit Kosovës, sepse sipas saj nuk kanë më kuptim. Ndërkohë shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri ka adresuar kritika ndaj kryeministrit Albin Kurti për mos pjesëmarrjen fizike në samitin e BE Ballkani Perëndimor në Tiranë. U bë e ditur gjithashtu se të martën do të mbahet seancë solemne për nder të epopejës së UÇK-s, ndërsa të enjtën nga ora 10 do të mbahet seanca plenare ku pritet votohet komisioni hetimor për rastin Dehari. Kjo është tashmë e një proces i cili s'ka asnjë kuptim, dhe më thonë mbajtja e masave ndaj Kosovës në kohën kur sot dalin informacione që jo vetëm Serbia që ndronë pra pasurmi të 24 shtatorit, por Serbia gjithashtu ka pasur të planifikuar një sën tjetër dhe ka pasur levizje masive ushtarake drejt kufirit në Kosovën. Qështja e valutës dhe përdorimit të valutës në Kosovë ka pasur diskutimin politik, gjithësisht ka pasur vendimarjen politike kur është miratu kushtetuta Republikës e Kosovës. Dinari nuk duhet diskutuar në Bruxelles, asë moment. Kjo është qështje e brendshme, saj që këtë qështje duhet të hipet një zgjidhje në Kosovë me partner tonë ndërkombëtar edhe me argumentimet që i ka qeveria. Ne vim në një ditë ku vetë kryeministri Kosovës e vetë përjashtën vetën nga pjesëmarrja në këto forume. Pra sot Serbia nuk ka nevojë që të angazhohet që Kosova mos jetë, mos trajtohet barabartësisht me shtetet e rajonit në këta mekanizma ndërkombëtare në këto forume rajonale, që janë tepër të rëndësishme edhe për shkaqe sigurie, edhe për shkaqe të agjendës tonë të integrimit evropian. Gjithë në ajtë
do t'jetë në votim Komisioni Hetimor për rastin de Harit, pra për humbjen e mostrave të rastit de Harit. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme dhe unë e ftoj edhe një herë lëvizjen dhe vendosje. E ftoj edhe një herë partnerët e koalicionit dhe komunitetet ju shumicë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve javën tjetër do diskutoj lidhur me procesin e verifikimit të nënshkrimeve të mbledhura për organizim të zgjedhjeve për shkarkimin e kryetarëve në 4 komunat me shumicë serbe. Sipas kryetarit të KQZ-s Kreshnik Radoniqi, paraprakisht do të miratojnë disa rregullore të brendshme që janë të nevojshme. Pas raportimeve në disa media se në Bulgari është arrestuar kryeshefi KRU Gjakova Hasan Krasniqi, zyrtar të kësajt fundit thanë se nuk janë në DNI lidhur me këtë rast. Ata as nuk e kanë pohuar e as mohuar një gjë të tillë. E kontaktuar përmes telefonit, zëdhënësja e kompanisë rajonale të ujësillë si Gjakova Dafina Syla Dina, tha për RTK-n se kreq ka dinë deri më tash është se kryeshefi Krasniqi ndodhet në pushim vjetor. RTK po ashtu ka kontaktuar edhe me policinë e Gjakovës, zëdhënësi policisë për rajonin e Gjakovës Sheremet Elezaj, tha se deri më tash nuk kanë marrë asnjë informacion apo njoftim lidhur me arrestimin e kryeshefit të KRU Gjakova. E sipas raportimeve në media, por të pakonfirmuara deri më tash, Krasniqi është arrestuar në Bullgari në bazë të një urdhër arresti ndërkombëtar në ndyshimet për trafikim me qenie njerëzore. Në zgjedhjet e fundit lokale Krasniqi kishte dështuar të zgjidhet asamblesë nga radhët e vetvendosjes, ndërsa në janar të 2022-s nga qeveria e Kosovës është emëruar kryeshef ekzekutiv në KRU Gjakova. Ndërkohë po ashtu kemi kontaktuar edhe zyrtarët e Ministrisë jashtme të Kosovës, por që deri më tani nuk e kanë konfirmuar këtë lajm. E ndërkohë të ndruar shikues, kryetari i kuvendit Glau Konjufca tha se është befasuar me vendimin e gjykatës themelore lidhur me hedhjen e gazit Lëtcels në mbledhjen e kryesisë më 18 gosht 2016, pasi ka pritur që dënohet me kusht ose me gjob. Kjo ka qenë një proces i cili është varritur së tepërmi. E dyta është që nuk ka qenë një proces gjytësor me standardet njëta. Pra, ka ndodhë edhe dënime me kusht, por ka ndodhë edhe dënime me gjobë, që është dënim major, ma indryshëm. Pastaj nuk ka pas një standard, se si të... Kështu që në momentin që është thy dhe që nuk është vendosur për mes një kriterit të njëjtë, për të gjithë, sepse të gjithë e kanë bërë veprën e njëjtë, atëherë unë mendoj që qysh në atë kohë gjykata i kanë ndryshu standardet edhe pastaj asun vetë nuk e kom ditë se qëfarë dënimi dhëtë më presë. Por që lirohëm krejt, kjo me të vërtet ka qenë bevansi pak edhe për mua. E seanca ndaj Ministrit të Brendshëm Gjelal Sveçla dhe deputetve të Lëvizjes Vetvendosje Fitore Pacolli, Sali Zyba dhe Drita Milaku të akuzuar po ashtu për hedhjet gazit Lëtcellës në vitin 2019 në kuvendin e Kosovës, është tyrë për një datë tjetër. Seanca e shqyrtimit fillestar nuk është mbajtur për shkak të problemeve teknike të cilat prokuroria i ka dërguar mbrojtjes. Në këtë seancë, për shkak të shëndetësore nuk ishte e pranishme Drita Milaku. Nëse të kam dhe Drita Milaku, të më së gjendë shumë të sërë, dhe të ka mundë si të rasit në këtë sëmës, atëherë, ka vendime për vesime të sajnë, është i revokuar, ndërsa nëse njëta nuk parasitët, atëherë, seansa të vazhdoj me vesim dhe të përdejgore, pandejgore prezent në këtë seansë përsa. Zyrtarët e Partisë Demokratike të Kosovës se kanë kritikuar qeverinë për mungesë aftësie në garantimin e sigurisë kombëtare dhe menaxhimin e qëndrueshëm të mbrojtjes. Koordinatorja e Departamentit për Mbrojtje dhe Siguri Kombëtare në Kabinetin për Qeverisje të Mirë të PDK-s, Besa Kabashi Ramaj, në një konferencë për media, tha se kjo qeveri ka mangësi të konsiderueshme në të kuptuarit e partneriteteve strategjike veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Munges vizioni dhe aftësie në garantimin e sigurisë kombëtare dhe menaxhimin e qëndrueshëm të mbrojtjes kanë qenë kritikat e Partisë Demokratike të Kosovës drejtuar qeverisë
Në një konferencë për media, koordinatorja Departamentin për Mbrojtje dhe Siguri Kombëtare në Kabinetin për Qeverisje të Mirë të PDK-s Besa Kabashi Ramaj, ka thënë se qeveria ka mangësi të konsiderueshme në të kuptuarin e partneriteteve strategjike veçanarisht me SBA-n. Qeveria ka dështuar vazhdimisht të përgjigjet në mënyrë efektive ndaj provokimeve dhe kërcënimeve serbe, të kundërvihet luftës hibride ruse dhe të menaxhoj çështjet e sigurisë së brendshme duke përfshirë integrimin e institucioneve të sigurisë dhe mbrojtjes, rritjen e qëndrueshmërisë apo reziliencës kombëtare. Tha se hartimi strategjisë së sigurisë kombëtare është dëmtuar nga vlerësimet e vjetruara të sigurisë dhe prioritizimit të dobët. Iniciativat legislative, si projekt ligji për inteligjencë ushtarake dhe projekt ligji Këshillit të Sigurisë Kombëtare, shfaqin të meta të rëndësishme duke të treguar një mospërfillje të strukturave ekzistuese të Republikës së Kosovës. Ramaj rekomandoi që të rishikohet në tërsi projekt ligji për Këshillin e Sigurisë së Republikës së Kosovës, derisa për projekt ligjin për inteligjencën ushtarake. Theksoi se deklaratës së misionit i mungon qartësia duke quar në konfuzion rreth objektivave të agjencisë. Ndërkohë shpresë se Kosova është e qytetarëve të saj dhe si e tillë meriton një të ardhme të sigurt dhe shpresëdhënëse. Po bëhen 2 muaj nga arrestimi i shpjestarit të UÇK-s Hasan Dakaj nga autoritetet serbe në pikën kufitare në Merdar. Do të flasim tani me avokatin e familjes së tij, Gjevdet Smakiqi. Zoti Smakiqi, mirë se erdhët në studion tonë. Mirë se u gjetëm. Pra, me datën 5 bëhen 2 muaj që kur zoti Dakaj është arrestuar në Merdar nga autoritetet serbe. Cilat janë informacionet e fundit që i keni ju si avokati familjes? Po, ne vazhdim si jemi në kontakt edhe me avokatin si pas e tyre zyrtare që e ka caktur shtetit serb dhe ajme me datën 3 mars i s'ka ndonë muaj i ty që po mbahet i kidnapuar dhe informacionet e fundit janë shqetësuse për faktin se pas vizitës që ka pasur nga familjaret kanë vrejtur një hematom mbi vetull të kokës Hasan Dakajt ku nuk dihet se nga çka është shkaktuar dhe ne konsiderojmë që ndaj tij është ushtruar dhunë fizike. Ai s'ka pasur mundësi që të rrëfej se çfarë ka ndodhur. Po me siguri dhe është friksuar për veten e tij dhe mbi këtë fakt ne jemi të shqetësuar edhe me mungesën e kujdesit të qeverisë dhe shtetit të Kosovës për arsye se kemi kërkuar vazhdimisht që qeveria Kosovës me PYD, a i ngarkuari me punë në Beograd, zoti Hashari, ta informojnë çdo organizatë ndërkombëtare, ndërmjetësit në Bruksel, fundin për drejtën humanitare në Serbi, kryqin e kohës dhe ne do të kërkojmë tash që të organ... ne do të kërkojmë tash si avokati familjes të Hasan Dakaj, që të shkojë një vizitë edhe kryqi kush ndërkombëtare apo organizata tjera që merren në mbrojtje drejta ulirive të njerëzit në mungesë të një kujdesi nga qeveria dhe shteti unë që për fatin keq të Hasan Dakaj. Dhe thoni se këtë nuk e kanë bërë institucionet e Kosovës? Kemi informacionet sigurta se edhe zonja Natasha Kandis nuk ka qenë fare informuar zyrtarisht nga shteti Kosovës për rastin Hasan Dakaj dhe ne përmes kanaleve tjera kemi kërkuar edhe nga ajo që të merret me rastin Hasan Dakaj dhe kjo i bie që shteti unë nuk na ka informuar të paktën, nuk kemi një argument, një provë se i ka informuar organizata ndërkombëtare, i ka informuar ndërmjetësit, nuk na kanë raportuar asnjëherë për ndonjë veprim përveç vizitës që ja ka bërë zoti Hashori në qendrën e paraburgimit në Beograd. Dhe mbi këtë neglizhencë të qeverisë dhe shtetit të Kosovës, familja Dakaj është edhe në ankth edhe më të madh, është e shqetësuar edhe për faktin se komunikimi me Hasan Dakaj përveç vizitës që është lejuar bashkëshortes e tij dhe djalit të tij, nuk ka ndonjë komunikim të rregullt dhe dihet që mbajtja në paraburgim, respektivisht kidnapimi, siç i kemi quajtur në ndalimi politik, nënkupton që ai është në rrezik edhe për jetë, por të besojmë dhe shpresojmë që me datën 3 s'ka dhënë dhe qeveria e Republikës së Serbisë, organet e drejtësisë e kanë kidnapuar gabimisht, sepse nuk bëhet fjalë fare dhe nuk e ka identifikuar askush Hasan Dakaj si të dyshuar për rastin për cilin pretendon prokuroria
speciale servisë. Se ju pyetam ka se e kemi parë para disa javë, ka qenë një komunikat e ministrisë jashtme, të cilët patën deklaruar se janë në komunikim të vazhdueshëm me gjitha autoritetet për rastin e Dakajt. Po, ne si avokati familjes Dakaj, pas familja Dakaj, nuk ka pranuar ndonjë argument, ndonjë provë, ndonjë shkresë se Ministria e Punëve të Jashtme, ngarkuari me punë i ka dorëzuar dikujt nga Bashkimi Evropian, nga ndërmjetësit, nga organizata ndërkombëtare, që merren me mbrojtje drejtave të lirive të njeriu nga kryqit kuq ndërkombëtar, fundin e drejtës humanitare që është që udhëzoi zonja Natasha Kandiç, Bilaja ka thënë që unë nuk jam, që kam qenë fare informuar për këtë rast. E që i bie që ne nuk besojmë, ose nuk kemi prova se qeveria jonë përveç komunikatës që e ka lëshu që ka bo diçka, edhe neglijenca qeverisë ka ndikuar që ndoshta ndaj Hasan Dakajt të ketë mundësia të ushtruat dhunë, sepse edhe Serbia është aspirante që të bëhet antare Bashkimit Evropian dhe është detyruar të respektoj konventat për dhe mbrojtje drejtave personat të cilët i ka ndaluar. A keni informacione se si është me shëndet, zoti Dakaj, por edhe a ka ndonjë problem shëndetësor, për pyes nga se kushtet brenda burgut janë tjera dhe a mund të përballoj lehtë gjithë të periudhë? Po, si mas familjarve që kanë vizituar, a i ka humbur shumë peshë, sepse ka qenë me i shëndetëshëm dhe kure kanë vizituar, a i ka qenë si mas pamjes fizike që e ka po bashurëtja e ti, dikon minus 20 ose 30 kg, që i bie që a i është në një angë të madhë, është i shqetsuar, është psikikisht i ngarkuar, përshka këse edhe është i pafajshëm, sepse edhe ndalimi është i kundërligjshëm, edhe nuk ka fakte, edhe ai ndihet i pafajshëm, edhe me siguri ndoshta është ushtruar edhe dhunë ndaj tij, apo ngarkesa psiqike ka ndikuar ndoshta që në mënyra tjera të lënduhet, sepse nuk e paraqyjojmë në mënyrë absolute se, por supozojmë se Serbia sillet në mënyrë të ashpër dhe të vrasht me pjesëtarët e ushtrisë të Kosovës. Pas këtyre dyshimeve se ndaj tij është ushtruar dhunë, a keni tentuar që të kontaktoni me të ndërkarkuarin për punë? Zotin Jashari, ose me dikë tjetër nga autoritetet e Kosovës? Une në fillim të ndalimit, kur është bërë me 5 janar dhe jave të fillimit e arrestimit apo kidnapimit politik që është bërë Hasan Dakaj në rastin e liberalizimit të viza, derisa po e viziton të vëllavën e tij në Itali, kam pasur disa komunikime, më thuaj se ditore, mirë po kuve të fundit nuk është që kemi pasur ndonjë komunikim, dhe fakti që angazhimi diplomatik apo presioni diplomatik i ka munguar qeverisë të Kosovës për rastin e Hasan Dakaj, nënkupton që ata kanë qenë pasiv. Me keqardhje e them se qeveria e Republikës së Kosovës nuk është interesuar fare për fëmijët e Hasan Dakaj, as për bashkëshortin e tij se me çka ushqehet, sepse është angazhuar edhe fshati Kurish, është bërë një, si më thoni, komision i fshatit për të mbledhur para për të mbuluar shpenzimet e jetës për familjen Dakaj. Dhe po në këtë aspekt, komuna a është angazhuar, a ka marrë? Jo, nuk kam ndonjë informacion se komuna Prizrenit është interesuar, mirë po kemi noi është detyrë edhe ligjore, edhe detyrë me dhe morale dhe kombëtare e qeverisë Republikës të Kosovës, por për fatin e keq që kemi një qeveri e cila nuk ka ndonjë përkujdesja apo fokusim për të mbrojtur ata persona apo atë kategoritë të cilat i takojnë vlerës vlerave të ushtrisë të Kosovës. Mirë, ju thatë se mbi këtë neglizhencë, mbi këtë mos angazhim, po pse edhe familja Dakaj? E cila është në mëshirën e fshatarëve, që nuk është dashur me qenë. Mirë, ju thatë se më datën 3 pritet të skadoj edhe ky muaj i dytë. Muaj i dytë i paraburgimit. Në paraburgim. A besoni se do të përfundoj më datën 3? Sikur të trajtohet si çështje juridike, unë jam i bindur që ai do të lirohet me 3 mars, mirë po unë kam thënë edhe disa herë që ky ka qenë një ndalim politik, është një çështje më shumë politike, hakmarrje e Serbisë ndaj ish pjesëtarëve të ushtrisë qytetore të Kosovës që ata mos takzojnë liberalizimin e vizave. Dhe duke e parë si problem politik, për këtë kam kërkuar më shumë angazhim nga dhe presion diplomatik, efektiv nga ona qeverisë, nga ona MPD-së, të ngarkuarit me punë në Beograd, dhe konsideroj që vetëm nëse trajtohet si çështje juridike, ai do të lirohet, sepse është gabimisht i ndaluar. Dhe nuk ka të bëj Hasan Dakaj fare me rastin për cilin përndon prokuroria e Serbisë, sepse bëhet fjalë për krejt personat të tjerë.
Mirë, zotis Makiqi, apo shpeshtohen këto rastet e ndalimeve në këto form të ish pjestarve të ushtrisë të ndarë Kosovë, sepse së është rasti parë? Po, është edhe rasti në Zyrë Mehmeta, sa unë e kam djeni, dhe ka pasur edhe atje një neglizhencë ndoshta nga shteti Kosovës, sepse edhe atje, sa unë e kam informacione, edhe ai person fora nuk ka qenë pjestar i ushtrisë të Kosovës, dhe po mbohat atje. Unë konsideroj që ndalimi i këtyre rasteve, ose kidnapimi që ju bëhet qytetarëve të Kosovës, duhet të trajtohet në dialog me Serbinë në Bruxelles. Duhet të trajtohet për arsye se Kosova e ka dhëmat e specializuara, të cilat i ka me ligj dhe ato janë kompetente. Bilja është bëhet dhëmat e specializuara janë bënë edhe në presionin ndërkombëtar dhe me kërkesën e Serbisë. Dhe aja e ka mandatin që të ndjek. Edhe Hasan Dakaj, ndesë dyshon, Zyra Prokurorit Special në Hagë, që është e Kosovës formal juridikisht. E themeluar nga Kosova. Aja e ka detyrë që ta ndjek edhe Hasan Dakaj në qoftë se dyshon se ka kryer një vepër penale dhe do të dëshironim fundi fundit që në qoftë se ka prova siç pretendon Prokuroria e Serbisë, këtë rast ja dorëzoi Zyrës Prokurorit Special në Hagë dhe Hasan Dakaj të nënshtrohet legjislacionit të Kosovës, sepse atje konsiderojmë se fundi fundit nuk do të ketë tortura, ke shtrajtime apo edhe ankthe frikë për ta eliminuar fizikisht. Si që është rasti me Hasan Dakajn dhe Nezir Mehmetajn. Mirë, në mujorin e dytë, kur është vazhduar para burgimi, cili ka qenë arsytimi? A kemi një huri se në bishfar bazë është vazhduar para burgimi? Bazë është, thuj se parimet e drejtës procedurës penale janë të njëjta, ose parafërsisht të njëjta si në Kosovë, si në Serbi, dhe arsyeshmëria mund të jetë vazhdimi i hetimeve, grumbullimi i provave, tjera, tjera. Mirë, zotis Makiqi, nëse nuk keni çtoni edhe diçka tjetër, jo vetëm se i bëj thirrje qeverisë së Republikës së Kosovës që të merret efektivisht me rastin e Hasan Dakaj dhe të kërkojë edhe nga organizata ndërkombëtare, kryeqësisht ndërkombëtare, ta alarmojë edhe Bashkimin Evropian ndërmjetësit se ndaj tij me siguri është ushtruar dhunë, meqense hetohet një hematom në vitullin e tij. Ju falenderoj shumë. Do të vazhdojmë me informacione të tjera të ndërua shikues, një pjesë e punëtorve të Telekomit kanë mbetur pa paga për pasojë të bllokimit të llogarive pas vendimit të gjykatës komerciale lidhur me borxhin 5.7 milionësh ndaj Z-Mobile. Telekomit të Kosovës janë bllokuar llogaritë pas vendimit të gjykatës komerciale lidhur me borxhin. Zëdhënësi Telekomit Fadile Paja njofton se kanë kërkuar zhbllokimin e menjëhershëm të llogarive dhe do të vazhdojnë të ndërmarrin të gjitha veprimet juridike të cilat njihen me legjislacionin e vendit për të ndaluar në kokë të përpjekje të jashtëleqme për grabitjen e paras publike që rrezikon të rënoj rezultatet arritura këto tri vite, ka theksuar Lepaja. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve të Luginës së Preshevës Nevzat Lutfiu ka njoftuar se ka dorëzuar kërkesën tek Universiteti Beogradit për hapjen e degës së gjuhës shqipe në Preshevë. Në një postim në rrjetin social Facebook, ai shkruan se kërkesa ju është dorëzuar edhe Ministrisë së Arsimit të Serbisë. Sipas tij, kjo katedër merr kuptimin e plot kur e ka të hapur degën e saj në Preshevë, në qytetin që është i banuar me mbi 95% shqiptar. E tani nga Preshevë do shkojmë në Shqipëri të hënën hapet baza ushtarake e NATO-s në Kuqovë, ndërkohë zbulohen edhe të ftuarit që do të marrin pjesë në ceremoninë hapse. Në bazën e NATO-s po vendosen edhe dronët bajraktar që ka Shqipëria, në fakt ka blerë nga Turqia. Të hënën e 4 marsit hapet në Kuqovë baza ushtarake e NATO-s. Ministria e Mbrojtjes bëri me dije se përgatitjet janë drejt përfundimit. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, përmes një postimi në rrjetet sociale, theksoi se kjo bazë do të luajë një rol kyç në mbështetjen e operacioneve dhe stërvitjeve të NATO-s. Kjo bazë do shërbejë si qendër për aktivitetet e forcës sonë ajrore, duke ofruar infrastruktur të avancuar për avionët luftarak dhe ata të transportit të aleancës. Ky hap shënon një fazë të re në forcimin e kapaciteteve tona për bashkëpunim ndërkombëtar dhe siguri rajonale, shkruan Peleshi në Facebook. Ministri nënvizoi se dronët bajraktar, të njohur për efikasitetin dhe teknologjinë e tyre të avancuar, tashmë janë në Shqipëri. Ky zhvillim jo vetëm që rrit aftësitë e mbrojtjes së Shqipërisë, por shërben edhe si dëshmi angazhimit të vendit për të garantuar sigurinë kombëtare dhe për të përmbushur standardet më të larta të mbrojtjes.
Punimet për rikonstruksionin e saj nisën në janar të vitit 2022. Pre asaj kohë është punuar për sistemin e rrëthimit dhe të sigurisë e po ashtu të mbrojtjes në perimetrin ku shtrihet kjo bazë. Në agjendën e publikuar, të pranishëm në këtë ceremoni krahas kreve të shtetit shqiptar do t'jenë edhe David Wisner, i ngarkuari me punë i ambasadës amerikane, ministri turk i mbrojtjes Yashar Güler, ministri italian i mbrojtjes Guido Grosetto, e të tjerë. E tani të nderuar shikues, do shkojmë drejt për drejt në Tiran të kolegët e TVSH-s. Përshëndetje nga Prishtina, Mario. Përshëndetje, ju përshëndetje edhe nga Tirana. Atër, Mario, sa po mjoftuan se ju jeni rrugës për në Lushnjë, sepse raportoni se atje ka ndodhur një aksident i rënd në një vend pune, ku po dyshohet për disa të plagosur dhe të vdekur. Cilat janë informacionet e fundit? Raportoni se në mesin e tyre të plagosurve është edhe një deputet i Partisë Socialiste. Eksaktësisht është kështu siç e thatë ju, unë jam nisur për në Lushnjë në të momente me grupin e xhirimit, pasi atje ka ndodhur një shpërthim në një fabrikë, të paktën këto janë të dhëna paraprake, bëhet fjalë për një vinxh i cili ka prekur shtyllat e tensionit lart dhe ajo më pas ka provokuar edhe një shpërthim të fuqishëm, si pasojë të cilës për fat keq ka ndruar jetën shtetas dhe janë plagosur 8 persona tjerë me shtyllat dhe deputeti Bojar Çela, deputeti i Partisë Socialiste, konfirmohet paktën deri më tani që disa nga personat e plagosur janë në gjendje të rëndë, ndërsa për deputetin Çela nuk dihet ende nëse gjendja e tij shëndetësore, pra ne jemi duke shkuar në vetën e ngjarjes, janë akoma të dhënat e para kontradiktore dhe me të mbërritur atje ne do të kemi edhe informacione më të sakta për atë çfarë po ndodh. Të paktën nga të dhënat deri tanishme është thënë që shpërthimi ka qenë tetë i fuqishëm dhe është zgjuar jo vetëm brenda qytetit të Lushnjës, por edhe në rrethinat e saj dhe në qytetet e tjera që ndodhen pranë Lushnjës. Për fat keq siç e thash, kanë regjistruar një viktim, bëhet fjalë për Landi Veçliku, mos qofsha i gabuar nga emri, sepse siç thash janë ende të dhënat paraprake, ndërsa deputeti i Partisë Socialiste ndodhet nga të dhënat e deri më tanishme ndodhet në spitalin e Lushnjës dhe është në sallën e operimit, është i nështruar një operacioni, nuk dihet nëse nga aty do të vinë për në Tiranë për një trajtim të specializuar apo gjendja e tij është e qëndrueshme dhe do monitorohet nga personeli shëndetësor në qytetin e Lushnjës. Po ashtu, nëse mund ta përmend këtu pak më tutje, në Ballsh është regjistruar një shpërthim tjetër, bëhet fjalë për një depozit derivate e cila ka shpërthyer dhe paktën nga të dhënat e deri tanishme thuhet që ministri i brendshëm Tauland Balla ka shkuar në vend ngjarje për të mësuar më shumë dhe për të parë nga afër se çfarë ka ndodhur. Mirë, sa larg jeni nga vendi i ngjarjes tani, Mario, prej nga punimi? Në këto momente jemi pak larg, bëhet fjalë diku tek 45 minuta, duke qenë se dhe trafiku është i rënduar dhe të dhënat që ne po marrim në këto momente janë vetëm me anë të burimeve zyrtare nga policia dhe burimeve tona nga vendi i ngjarjes. Thuhet që ka qenë një shpërthim tetë i fuqishëm, që është dëgjuar, siç e thash edhe pak më herët, në qytetin e Lushnjës, por edhe në qytetet që janë pranë Lushnjës, është regjistruar për fat keq një viktim, ndërsa ka edhe 8 persona të plagosur me shtyllat dhe deputeti i Partisë Socialiste Bojar Çela. Nuk dihet se pse deputeti Çela ndodhe në të momente në kontenjer, në fabrikën që flitet që ka ndodhur shpërthimi, nuk dihet këto informacione. Me të mbërritur në vendin e ngjarjes, ne do ta kemi edhe më të qartë tablonet përgjithshme të asaj se çfarë ka ndodhur, atje. Për këtë dhe desha t'ju pyes, Mario, sepse ka qenë në atë vend deputeti i Partisë Socialiste, bëhet fjalë për ndonjë kompani private apo publike? Çfarë vendi punës ka qenë ky? Paktën nga të dhënat e deri tanishme bëhet fjalë për një kompani private, por nuk dihet pse ka qenë prezant në ato momente deputeti Çela në vend ngjarje, ndoshta ka qenë duke kaluar rastësisht ose ka qenë i pozicionuar fiks në vendi ku ka ndodhur shpërthimi. Kjo ende nuk dihet dhe janë ende të dhënat e para. Ngjarja nuk ka më shumë se rreth një orë që ka ndodhur dhe të dhënat që po vinë nga andej janë të pakta, duke qenë se edhe grupet e xhirimit për shkak të diferencës dhe largësisë mes Lushnjës dhe Tiranës e kanë pasur pamundur që të shkojnë në vendin e ngjarjes dhe burimet dhe informacionet që vijnë nga atje janë nga burime zyrtare të policisë, por edhe nga kolegët tanë, korrespondentë që ndodhen atje, por deri më tani nuk ka të dhëna të sakta dhe nuk dihet të paktën as policia as burimet tona, po edhe kolegët tanë atje nuk e din pse
kanë ndodhur tashmë që po flisnim bashkë, ka ardhur dhe njoftimi që Bojarçela është pronari, pra deputeti Bojarçela është pronari i magazinës i fabrikës ku ka ndodhur shpërthimi, ndaj dhe prezenca e tij atje ka qenë evidente dhe ndaj është plagosur. Ndërsa është shtuar dhe numri për fatkeqit të plagosurve, nga 8 që raportova më herë bëhet fjalë për 11 të tillë, mes tyre edhe deputeti Çela. Mirë, Mario, më vonë besoj do t'ju kemi sërish në transmetim për informacione tjera lidhur me këtë incident ose aksident që ka ndodhur atje, por do të flasim edhe për dy tema të tjera. Ushtria shqiptare i ka pranuar tre dron Bayraktar. Si është komentuar ky lajm atje në Shqipëri? Ky lajm dihet paktën që nga viti i kaluar kur është dhënë lajmi që Shqipëria kishte arritur një marrëveshje me Turqi, me Ankaran zyrtare për të marrë tre dron Bayraktar dhe të bërë pjesë e kontingjentit të saj ushtarak. Ato do të vendosen paktën siç u lajmërua ditën e sotme nga ministri i mbrojtjes Niko Peleshi, do të diskolohen në bazën ushtarake të NATO-s në Kosovë, mund ta quajmë kështu tani, sepse ajo të hënën e 4 marsit do të inaugurohet dhe të jetë pjesë e bazës ushtarake të NATO-s, do diskolohen atje, por bëhet pjesë paktën nga komunikimi dhe njoftimi për media nga ministri Peleshi, është duke bërë i mundur ndërtimi i këtyre dronëve që do t'i bashkohen ushtrisë shqiptare, por do t'jenë dhe një forcë e shtuar për NATO-n. Dronët Bayraktar njihen gjërësisht për aftësitë e tyre teknologjike të larta, por janë përdorur gjërësisht edhe në luftën e Ukrainës ndaj Rusisë. Pra janë dronë tepër të vlefshëm dhe është komentuar paktën edhe nga siguria dhe ekspertët e sigurisë në Shqipëri, por jo vetëm, si një armë shtuar tepër e fuqishme që do të jetë tashmë pjesë e kontingjentit të ushtrisë shqiptare dhe do të kontribuojë për sigurinë e Ballkanit Perëndimor, por jo vetëm. Po, Mario, ndërkohë më 4 mars do të jetë ceremonia zyrtare e përurimit ose hapjes aeroportit të NATO-s në Kuqovë. Po ky lajm si është komentuar atje, do të përdoret edhe nga forcat ushtarake shqiptare? Kur jemi vetëm pak ditë nga hapja e inaugurimit të bazës të NATO-s në Kuqovë, është publikuar ditën e sotme dhe agenda dhe ajo çfarë të ndodhi ditën e hënë atje, bëhet fjalë që paktën inaugurimi do të nisë me një paradë të disa avionëve luftarak të Shqipërisë, por edhe të pjesë aleancës së NATO-s që do të bëjnë disa ilustrime në ajër dhe më pas do të ketë dhe fjalën e parë do ta ketë komandanti i forceve të përgjithshme të Shqipërisë Arben Kingji, do të vijojë me zyrtar të tjerë të lartë shqiptar, janë të ftuar pjesë ambasadës amerikane në Shqipëri David Wister, janë dhe disa homolog nga Turqia por edhe Italia, është ja ministri i mbrojtjes i Turqisë Ashar Güler, por edhe ministri i mbrojtjes i Italisë Crostito, gjithashtu fjalën do të ketë dhe kryeministri Edi Rama, kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla, dhe do të përmbyllet gjithë eventi me fjalën e presidentit Bajram Bega, i cili është edhe komandanti përgjithshëm i forcave të armatosura. Ky lajm është pritur mjaft mirë, duke qenë se u komentua edhe nga vizita e zotit Blinken në Tiranë disa javë më parë, i cili e konsideroi bazën e NATO-s si të rëndësishme për sigurinë e rajonit dhe një bazë të shtuar dhe një ambient të shtuar edhe për forcat e NATO-s. Gjithashtu dua të theksoj që kjo bazë ushtarake, kjo bazë ajrore është ndërtuar në vitin 1955 dhe pas rënjes së regjimit komunist në vitin 1990 nuk është se ka qenë funksionale, duke u vendosur funksionale me punimet që nisën në janar të 2022 dhe me inaugurimin që do të ndodhi ditën e hënë me 4 mars atje që do bëjë inaugurimin dhe do jetë hapja, ndërsa janë investuar 50 milion euro nga NATO dhe 5 milion euro nga qeveria shqiptare për mbarvajtjen dhe për të gjithë modalitetet që ka kërkuar kjo bazë ushtarake, ndërsa në ambicjet e kryeministrit Edi Rama është që paktën me këtë formulë bashkëpunimi që është bërë me midis qeverisë shqiptare dhe NATO-s të inaugurohet dhe të rivitalizohet edhe baza ushtarake detare e Porto Palermos. Kjo është ambicja e kryeministrit Edi Rama, se sa do të konkretizohet, besoj që do kemi kohë dhe do të mësojmë. Mario, të falenderoj shumë për gjitha këto informacione, rrugë të mbarë deri në Lushnjë, ne sigurisht se do të jemi sërish me informacione të tjera. Patjetër, ju falenderoj unë.
Ju faleminderit. Të nderuar shikues, ndërkohë më herët ne e dham lajmin sipas mediave të cilat po raportojnë se në Bullgari është arrestuar kryeshefi i KRU Gjakova, ndërkohë po ashtu nga Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës e kanë konfirmuar për media se është i vërtet lajmi se zoti Krasniqi është ndaluar në pikalimin e kontrollit kufitar Gusheva. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës së Republikës Kosovës konfirmon se mbështetje të informatave zyrtare të pranuara nga Ministria e Jashtme e Republikës së Bullgarisë, shtetasi Republikës së Kosovës HPK është ndaluar më datën 19 shkurt 2024 në pikën e kalimit të kontrollit kufitar Gusheva thuhet në përgjigjen e tyre. Po ashtu, Ministria e Jashtme ka konfirmuar se i dyshuari supozohet të jetë person i kërkuar nga Interpoli. Pra, Hasan Krasniqi është kryeshef ekzekutiv i KRU Gjakova, ndërkohë që ka qenë edhe kandidat për asamblest në zgjedhjet e kaluara i vetëvendosjes në Gjakovë, por që nuk ishte arritur të merrte votat e mjaftueshme. Turma të mëdha të njerëzve janë mbledhur në Moskë për t'i dhënë lamtumirën e fundit kritikut më të madh të Putinit, Aleksej Navalni, i cili vdiq në rrethana të dyshimta në një burg të Arktikut. Lideri rus i opozitës Aleksej Navalni është varrosur në një varezë në periferi të Moskës pas një shërbimi funerali në një kishë. Turma të mëdha kanë rrezikuar arrestimin duke marrë pjesë dhe duke treguar mbështetjen për kritikun e shquar të qeverisë Vladimir Putinit. Ndërsa trupi i tjumër për varrim, mbështetësit prohoritën nuk do të harrojnë kur. Derisa arkivoli Aleksej Navalni mbërriti në kishën e ikonës së Zojës, turma e madhe e mbledhur shpërtheu në duar trokitje, duke thirrur emrin e tij dhe duke prohoritur ti nuk kishe frikë dhe asnjë, si dhe jo luftës. Turma të gjata njerëzisht kanë mbajtur lule dhe qirin që nga kisha gjatë gjithë rrugës. Të tjerët janë mbledhur në rrugë. Diplomatët e huaj, përfshirë ambasadorët gjerman, francez dhe amerikan, kanë mbërritur në kishë për të nderuar Aleksej Navalni. Raportohet për një pranim të madhe policie në qytet me roje të maskuara të vendosura rreth gardheve. Udhëheqës i opozitës ruse vdiq në një burg të Arktikut ku ishte mbajtur me akuzat të motivuara politikisht. Janë dhënë pak detaje për shkakun e vdekjes së tij. Zyrtarët thonë se ai u rrëzua pas një shëtitjeje. Gruaja e tij Julia pretendon se ai u vra me urdhër të presidentit Vladimir Putin. I parë si kritiku më i shumshëm i presidentit Vladimir Putin, Aleksej Navalni po vuante një dënim me 19 vjet burg për veprat që konsiderohen gjërësisht të motivuara politikisht. Në gusht ai shpall fajtor për themelimin dhe financimin e një organizate ekstremiste të cilën ai e mohoi. Ai tashmë ishte dënuar me 9 vjet për shkelje të lirimit me kusht, mashtrim dhe shpërfillje të gjykatës. Navalni u transferua në një koloni penale të Arktikut e konsideruar si një nga burgjet më të vështira në fund të vitit të kaluar. E të pak të 112 palestinez thuhet se janë vrarë dhe 760 janë plagosur në përpjekje për të marrë ndihmën e nevojshme në Gaza. Këshilli i Sigurimit i OKB-s caktoi një takim urgjent me dyert të mbyllura për të diskutuar incidentin. Turmat në Gaza zbritën drejt një kolone kamionësh në rrugën bregdetare në jug perëndim të qytetit të Gazës në pranit të tankeve izraelite. Ushtria izraelite thot se tankët qëlluan të shtëna paralajmëruese, por nuk goditën kamionët, duke shtuar se shumë nga të vdekurit o shkelen ose u vran. Hamas i hodhi poshtë atë që thot Izraeli duke thënë se kishte prova të pamohueshme të qëllimit të drejt për drejt ndaj qytetarëve. Këshilli i Sigurimit të OKB-s saktoi një takim urgjent me dyert të mbyllura për të diskutuar incidentin, gjatë të cilit Algjeria, përfaqësuesi arab në trup, paraqiti një projekt deklarat duke fajsuar forcat izraelite për hapjen e zjarrit. Ndërsa 14 nga 15 antarët e këshillit e mbështetën mocionin, SBA e bllokoi atë sipas agjencisë së lajmeve AP. I dërguari i Shteteve të Bashkuara Robert Wood tha se faktet e incidentit mbetën të paqarta. Sekretari i Përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres dënoi incidentin duke thënë se civilët e dëshuruar në Gaz kanë nevojë për ndihmë urgjente për shir ata në veri, ku OKB nuk ka qenë në gjendje të jap ndihmë për më shumë se një javë. Një kolon prej 30 kamionësh që transportonin ndihmë egjiptiane po bënte rrugën drejt veriut
përgjata saj që forcat e mbrojtës e Izraelit e përshkruan si një koridor humanitar, kur u rrethuan nga civil dhe me njerëz që hipnin në kamion. 10 viktima në gjendje kritike ose të rëndu solën në spitalin e afërt Al-Shifa në qytetin e Gazës, ku mjekët nuk ishin në gjendje të përballonin numrin dhe ashpërsinë e rasteve. Të gjitha ose shumica e viktimave që po trajtoheshin në dy spitale të tjera, u than nga zyrtarët atje se kishin plak, plumbash ose copëzash. Incidenti ndodhi disa orë përpara se Ministria e Shëndetësisë së Gazës të njoftonte se më shumë se 30.000 njerëz, përfshir 21 fëmijë dhe gra, ishin vrarë në Gazë që nga fillimi i konfliktit më 7 tetor. OKB-ja ka paralajmëruar për rrezikun e uris në veri të territorit, ku rreth 300.000 njerëz jetojnë me pakushqim ose ujë të pastër. E në Iran ka nisur votimin e zgjedhjet e para që nga protestat antiqeveritare të vitit 2022. Zgjedhjet e së premtës shihen si një provë vendimtare legitimitetit dhe mbështetjes kombëtare për udhëheqjen e Iranit, por pritet një pjesëmarrje e ulët. Apatia e votuesve iranian bëhet e lartë pas një periudhe trazirash pas vdekjes së një gruaje të re të ndaluar nga policia e moralit. Shumë iranian hezitojnë të votojnë ose zgjedhin të mos votojnë pas protestave masive të vitit 2022, të cilat u shkaktuan nga vdekja në paraburgime 22-vjeçares Mahsa Amini. Më shumë se 61.2 milion njerëz kanë të drejtë vote. Të premtën po zhvillohen dy votime të veçanta, një për të zgjedhur deputetët të ardhshëm të parlamentit dhe një tjetër për zgjedhjen anëtarëve të kuvendit të ekspertëve. Asambleja zgjedh edhe mbikëqyr figurën dhe komandantin më të fuqishëm të Iranit, udhëheqësin suprem, i cili merr vendime kyçe për çështje të rëndësishme për votuesit, si liritë sociale dhe kushtet ekonomike. Të enjtën udhëheqësi suprem aktual Ayatollah Ali Khamenei, i cili ka mbajtur postin për më shumë se 3 dekada, inkurajoi votuesit të hedhin votat e tyre. Ka pasur shqetësime për pjesëmarrjen e votuesve në këto zgjedhje. Sondazhet e hershme sugjeruan se mund të jenë në një rekord të ulët dhe mendohet të jenë veçanërisht i ulët në Teheran. Në prag të zgjedhjeve, media shtetërore u përpoq të nxiste votimin dhe të krijonte entuziazëm duke transmituar dhjetra speciale zgjedhore dhe duke krijuar kanale të reja për të dhënë kandidatëve kohë transmetimi. Këtë vit një numër rekord prej 15.200 kandidatësh u miratuan për të kandiduar për 290 vendet në zgjedhjet parlamentare, por vetëm 30 ishin nga kampi reformist. Reformistët i kanë cilësuar zgjedhjet si të pakuptimta, jo konkurruese, të padrejta dhe jo efektive në administrimin e vendit. Të enjtën zëdhënësi i SBA-s Matthew Miller tha se një numër i madh iranianësh nuk kishin asnjë pritshmëri që zgjedhjet të ishin të lira dhe të ndershme. Të ndëruar shikues, krejt fund edhe një informacion, policia e Kosovës ka njoftuar se sot rreth orës 17 kanë pranuar një informat për një incident zjarri në lagjen Mati 1 në Prishtinë, ku nga zjarri është përfshirë një banesë. Në vendngjarje thonë se kanë dalë zjarfikësit dhe policia, të cilët po merren me rastin. Nuk është raportuar për ndonjë person të lënduar, kështu ka konfirmuar zëdhënësia e policisë së Kosovës Flora Ahmeti. Me kaq që do ta përmbyllim edhe për sot magazinën Info Plus, edicioni qendror i lajmeve në orën 19:30 si zakonisht. Miropafshim.